Ros qendet tu të dëgjojnë kur i thu ulu rri bëj kështu. Je më jep dorë. Më mirë se njerëzit. Bravo. Madje, qendet mi dinin që un kisha bezit hipnin mbi krevat. Dhe kur ishte batania e hapur, unë kam fobi e dinin konceptin e çarçafit dhe batanies. Që kur ishte çarçafi aty nuk preke, kur mulojnë me batanie sipër, ata mund t'hiknin mbi krevat që t'rinin në. E paska vetë me iglem duke të rinjë. Edhe e dinin vetë, si shte nevoja me jabo. Me mua e kam në qëtësi. Aman, njëm të lute, mos e mbroj, iglem të piske qenë që a bën ajo këtu. Êshtë e para që ka posi mace, si qenë, si gjithë dhojnë të kafshës, ajo i ka bërë këtu. Unë marë për bazë që nga momenti që unë kam mirë këtu brënda. Kështë e raportin e vetë me të, gjithë të cili ka dhe këtë të shokë si dhe si qenë, i ka bë të dyja, ajo femër i ka bë të dyja të gjë. Kur jam në një grup që mundohem të flasë, të shpjegoj diçka, më vjen në majtas, djatas, mjau, u, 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 u. Unë mendoj se lija me gjithë edhe me gjdo kënë dhe gjuën e vetë të komunikimi. Po pa tjetër, pa tjetër. Por dhe ajo e ka... Mua më vjen keq që këtë djallë që më qefet ke krevati dhe... Ja, shef. Po dje që dhe ajo e ka bërë këtë. Këtë arsye ta mdhënë në ty. Kështu, për ta shkela putrën, pa fillu. Po për te levogin. Shko bëja eglës këtë gjë. Se s'ka le zetë. Të ullësht në koltuk edhe. Të ullësht në koltuk këshu si që rritë ti është. Êshtë një fyërje e vetës tënde. Futi gjuhëti vetës tate. Kër gjithë dronet po vinë me fotografi, vajta, vajta, jepi, jepi, fitore, unë do qoj dronet me edhe një lache. E kam sërëzisht. Ajo një një një. Po ti kështu dojë zhvillosh komunikimin në më. A shko liro, shko. Shko se më duket se kër ishe ullë ka rriget, kështë rritë diqka. Po falë më drejtë dhe djallë si njeri, falë si njeri se për këtë gjë mua nuk më nëzirë keshë, nuk më nëzirë keshë. Rike, ku e rike? Kjo është kuqia jota, kjo është kuqia jota. Kjo është kuqia jota. Tur, tur për njerëzim që në shef ne. Ku shka në mojë personali nga që nga të pyta nëse për pak dhe nga i ganja. Unë s'dua të bëja të që bëndi. Unë edhe s'dua të ti njëroj. Po më thjesht avash avash do të nxjerrë çdo fasadë. Çdo fasadë që ti ke ja kështu. Kjo që nga një nga fasadat e para. Po ti çfarë punë morë ti? Ja llogari ti çfarë punë morë? Je mbikëqyrësia. Mbikëqyrësia, ha? Ç'është? Ç'është? Bu bu. S'bëjm pun vetëm shofin. Liroja çiklitarin të larguar. Liroja litarin. Liroja litarin vllaj. Liroja litarin qenë. Ku çon erë ti? Ku çon drejtë qenë? Meriton. O jo. A ti ku qenë te gazande dhe rreth. Na da ti, na da ti. Kom si po si do të tregoj. Ja. Wow. Po të ashtë të shkosh ti po prejdo, se kena po... Po ti mbaroj të bëm gati për qefin tim. I ketë pastro me si kam pastru dje. I kam pastru dje. Duhet të pastroj me duart e mija se qa zgjene aty. Mos, aman, mos se do filloj. Bravo, kjo dje lukë. Tashi! Bravo. Kjo e dhe, hajde, mos e një përshurë se do t'i do t'i ndrojnë baterit. Baterit i ke kjo. Unë i kërkova plus 20 ti more, bëjmë gjelozë një egla, qa s'kupton? Në jetë, s'kisaj bënë, nuk isaj bënë, po mikon mëndja, do shkull flogët. Që co, Liam, më mbështeti qik zemra, më mbështeti qik tu. Jo, jo, erda, ja, sa t'marë një qumë, që ke bezdit. Julia, mos pëllëcit, Julia. Julia, mos pëllëcit zemra, se mos pëllëcit. O, Julia, a mund t'ja veshë i qikat i qeni tata të qipin që t'lasi?
Ta bën kështu si. Po si do të thënë lezionit pas na ndihmon me ndonjë gjë tjetër. Po kërko plus 50. Po do t'i kërkoj shpirt. Po kam ha mos ndrohet mendja se sigurisht do ditët e para nuk e dim atë pun, nuk e dim. Po rënd si gati të ndihesh. Po bëri kaposhin bukur ose pulën. Ti mirë se u do ta përballoj. Ndihem shumë mirë, po ti mos pulsi. Ti je mirë, se ke 70 e ca ditë izolim. Se mos na vjaksesh. Ke nevojë. Jo, jo, nuk plasem, mos ke nevojë. Kjo ski me akse nuk. Kjo ka 77 ditë, po të paktën po i shkëmben dy fjalë, po ai qeni atje. Liroja litarin.